Arsyeja që unë kam udhëtu për 11 vite rresht, 200 km minimumi, mrena ditët. Në fakt, unë s'kam nevoj me ndru ambientin për shkak se jetoj në një fshat, jetoj në fshatin Dobrosh, komuna Gjakovës, në një ambient që pranvera në lugën e Qarragojës, nga meja, deri në komunën e Junikut, është një ambient që vërtet ja vlen me ardhë me vizitu, është një ambient shumë i mirë, është zhilbrim gjithandej, unë kam bashkë shumë të madhe dhe normal që shumicën e kohës tashveç kemi fillu me regullimin e bashkës, për me mjellë normal gjitha perimet, që edhe në shërben si familje, por është edhe një farë atraksioni, për mua është shumë shëndeshme dhe gjithë kohën përthuj se pa kotë lirë që e kam, e kalojnë në kapsht. Kështu që është natyra shumë e mire dhe është pikrisht arsyeja që unë kam udhëtu për 11 vite rresht, 200 km minimumi mrena ditës, po mendoj vajtje ardhje dhe i në Prishtinë, por gjithmonë e kam di që në mëngjes e pikafen në një ambient të shëndosh dhe filloj ditën barë. Është natyra ajo që motivon edhe man njët dhe pikrisht ndoshta pjesa më e madhe për shkak se nuk kemi ofër palestre sportive, por neve sport është edhe angazhimi me punu bashkën, nëse punon bashkën, bashkja t'jep edhe frutet e veta, njëkohësisht edhe kënaqësi dhe ushqimi i shëndetshëm. Falëshim që duhet me qenë një knajtësi shumë e madhe, po me krejt ato që i kultivoni, pasaj qka preferoni me përgatit? Keni ndonjë ushqim të preferuar kështu si familje që se të mos gjatë vikendeve kur jeni bashkë zgjedhni me përgatit? Tash të thëmë shumë sinqerisht, fëmit me që i voglin i ban 24 vite tash, trolla janë vikendet edhe ashtu, që bëhemi bashkë gjithë, sepse dytë veshdit janë në Prishtinë, të dytë punojnë privatë, e madhja është e martu me vajza e madhe, djali po ashtu, dhe më thonë pak miret aty këtu me pak pun, pak dja sport ashtë mundësia ma e madhe për me leviz, po me gjitha ta ushqimet për ne si familje, sidomos për mu, janë ushqimet tradicionale që unë edhe i pregadis, edhe ju servoj, edhe njëkosisht, edhe pse ndoshta shumica, sidomos vajzat pak hezitojnë përshkak se e kanë atë ushqimin ma dietal, mirë po tek unë, me gjitha ta janë ushqime tradicionale, qofshin, pite, flia, gjithë shka po dhe gjellat i preferoj edhe, i bëj gjithmonë. Cila pëlqejet pak më shumë nga antarët tjertë familjes? Po, fli ose pite me spanak, më thonë, e dojnë ma shumë, kur njësën rrugës, ata veç, më thonë, mam, spanaku në kemi edhe në kopsht, edhe nuk pritaj, është knaqësi. Jo veç me punu, po një kësisht edhe një ushqim i mirë, një ushqim që ti e pregadit edhe kure merë edhe në kopsht është halo ma mirë.